Italia është një mbështetëse e fortë e historisë dhe arkitekturës së vjetër, jo vetëm brenda territorit italian, por edhe në vendin tonë. Kjo ishte një pjesë e përgjigjes ambasadorit italian, kur u pyet mbi prishjen e teatrit kombëtar, një godinë e projektuar nga italianët. Diplomati italian tha se vendi i tij është mjaft i interesuar për arkitekturën e vjetër në qendër të Tiranës, dhe për këtë solli si shembull rikonstruksionin e godinës së Bankës së Shqipërisë, të cilën e quajti një xhevair të arkitekturës italiane të viteve 13 të shekullit të kaluar. Noi abbiamo tanti progetti che stiamo portando avanti di tutela. Ne kemi disa projekte të ruajtjes së arkitekturës së vjetër shqiptare. Nëse flasim për Tiranën, disa kohë më parë u realizua restaurimi dhe rikonstruksioni i godinës së Bankës së Shqipërisë, që është një xhevair i arkitekturës italiane të viteve 13 të shekullit të kaluar. Dhe ky rikonstruksion është bërë nga një arkitekt italian. E restaurata e ristrutturata da un architetto italiano. Ambasadori shpreh keqardhjen që çështja e teatrit u politizua dhe shembja ndodhi pa u konsumuar të gjitha mundësitë e dialogut. Negli ultimi tempi, negli ultimi anni si era molto politicizzata, era diventata un Debati për teatrin u politizua shumë mes majorancës dhe opozitës. Ky fakt nuk ndihmon në bërjen e një dialogu mjaft të rëndësishëm kur bëhet fjalë për trashëgimin kulturor të Shqipërisë. Unë nuk besoj që një qeveri e huaj duhet të vendosë se çfarë duhet të bëhet me një godinë. Ajo që mund të bëjmë është të stimulojmë dhe të përkrahim një debat, dhe e mira është që vendimi të merret pasi të jetë zauruar dialogu. Është importante perché le decisioni quando vanno prese devono essere prese dopo che questo dialogo e questo confronto c'è stato.